Në Arbresh nuk e di nëse ju keni marrë pjesë në këtë takim. Jo, unë s'kam qenë, sepse unë kam mbri i vonë, mbram prej... Po, keni mbri i vonë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, pra. Nuk e di çfarë në grupë është diskutuar... Në është vendimi drejt? Dhe çfarë... E di çfarë grupi ka vendosur, sepse kuptova sot, unë nuk pash që po ati ndonjë inskenim të ndonjë incidenti në kuvend në fatë drejtën. A bazi? Po, mua nuk mu duk ashtu të ndoshta edhe mund të ketë qenë ashtu, po të pak të nuk pash që pat ndonjë... A arsyetoni largimin e ti nga grupi parlamentar? Zotria Abazi ka dalë me një status publikisht ku thotë që rrugët tona ndohen këtu dhe me të drejtën, unë personalisht madje kom kuptu që ai po thotë që nuk do tjetë ma pjesë e lëvizjes vetëvendosje, ndërkohë që Zotria Abazi po ashtu ka një kohë të gjatë që qëndrimi i ti politik është krejtësisht i kundërt me qëndrimin politik që e kemi ne qoftë si grup parlamentar dhe qoftë kryeministri si qeveri, dhe ka pas shumë sinjale që kanë bërë të kuptojnë që ai sikur nuk mund të përputhet në qëndrimet politike me grupin parlamentar, dhe këtë e ka thënë edhe zëshëm, e ka thënë edhe brenda grupit parlamentar shumë herët në fillim kur ai ka marrë pjesë në mbledhjet grupit, sepse zotëria Abazi ka një kohë gjatë që nuk i përcjell as mbledhje të grupit parlamentar, dhe as takimet tona të përbashkëta që ne si grupi kemi gjithmonë të rregullta. Apo i ka refuzuar? Jo, ftesa ka qenë gjithmonë për gjithë. Ai nuk ka ardhur, do të thonë gjithmonë ka lë të kuptoj që ka diçka që nuk shkon. Elementi përjashtimit, largimi ka ai antidemokratik zonë. Deklarata kur jo, nuk mendoj që është antidemokratik, ai ka pas krejt demokratik e botës me shprej mendimin e vetë brenda grupit parlamentar, po si mund të qëndrosh brenda një grup parlamentar, drejt fletë edhe kundër partisë ti politike. Po si mund të qëndrosh brenda një grupi parlamentar kur qëndrimi yt është vazhdimisht i kundërt me qëndrimin e kryeministrit që e përfaqëson atë grup parlamentar dhe me qëndrimin e grupit parlamentar. Po megjithatë qëndrimet e tij edhe brenda kuvendit si deputet kanë qenë krejtësisht të kundërta me atë që ne përfaqësojmë, sepse unë përfaqësoj imunitet. Po sigurisht, ka imunitet, po jo pa funksisht, dhe jo deri aty sa dhe mund të dëmtojnë politikisht. Ai kam shumë në kujta, ka dojnë në ikonë. Kështu që unë mendoj që Zotri Abazi, sëpse pa do ashtë tash me komentu, a ka imunitet, a ka të drejt, por me gjithat unë mendoj që ai vet ka deklaru që rrugët tona ndohen këto, dhe sigurisht kjo ka qenë një sinjal që Zotri Abazi është tërhek prej grupit tonë parlamentar, me qenë se dhe komunikimi me të ka qenë vazhdimisht i pamundon, le të themi, sepse s'ka marrë pjesë asnjëherë në mbledhjet grupit, në dakordimet për deklarimet tona jashtë rendit të ditës, ose për qëndrimet, ose deklarimet në çështje që kanë të bëjnë me pikat e rendit të ditës në seancë. Dhe unë po mendoj që nuk ka rëndësi ku deputetët ulën, po mendoj që ulë se ndohen varësisht përfaqësimit politik që i kemi brenda kuvendit. Majoranca është e vendosur në mes, nëse Zotri Abazi nuk e ndin vetën pjesë e grupit parlamentar, unë besoj që ndoshta ai vetë është dashur të tërhiqet dhe gjejnë një sendi tjetër. Megjithatë, jo, se kjo është jo pyetje, jo, ai ka dalë vetë vendimin e dhënë, ajo është bardha në zezë, është fakt. Po çështje Zoja po thotë që ai vetë u dosh me dalë. Jo, jo, ai ka dhënë vetë një deklaratë publike ku thotë që rrugët tona ndohen. Kjo zona Arbresh, kjo fjali e fundit është një deklaratë politike, pa dyshim, por natyrisht do duhet ta komentoj pastaj edhe me Çollakun ta qartësojmë me çështjen e Abazit. Thotë Albini nuk pas ka qenë ndryshimi, Albini është vazhdimi. Si e shihni këtë deklaratë të zotit Abazit? E shihni pak inatçore me një farë forme subjektive në këtë situatë kur ka ndodhur apo po tash me të thënë të drejtën ai vazhdimisht jep deklarata të tilla zotri Abazi, po për mua Albini nuk është vazhdimi, për mua Albini është ndryshimi, dhe nëse kjo është për Zotri Abazin, unë nuk mendoj që kam nevojë as ta komentoj fjalinë e fundit të tij, sepse unë mund të flas vetëm për atë që grupi parlamentar ka marrë si qëndrim. Çfarë ai mendon nëse është Albini ndryshimi apo vazhdimi, e tregon edhe pozicionimin e tij. Pra, a ka qenë vendimi dur apo jo që ai sot të merret vendimi të tërhiqet edhe prej ulses që e mban në grupin parlamentar. Si e pa këtë situatën me Abazin edhe vetëndosjen edhe gjithë? Këtë fjalinë e fundit? Mi zdo të thotë fjalia e fundit, paska që mund është para fundit. Pak Albinin, dhe më thonë ato rima që i përdor. Albini nuk paska qenë ndryshimi, Albini është vazhdimi.